Më 13 mars të viti 2023, në emisionin e Radio Lider, Espresso me Zlatevin dhe Bocevskin, deputeti Dragan Kovacki deklaroi se kemi rën në listën e raportit të fundit të Freedom House për demokracin. Eve ako sme demokrati, a ne sme demokrati, gledate, i në posledniot izvishtaj, Freedom House poftojnë sme padnati na listat. Se sme jedno mesto duri podelu od minatata godina. Da. Znači, padjame na stepenot në demokrati. Mirë po, në periudhën kur është bërë deklarata, ishte aktual raporti i Freedom House për lirinë në botë në vitin 2023, për të cilin më tepër media raportuan se vendi ka avancuar një pozitë. Në këtë raport, Maqedonia e Veriut ka 68 pik, ndërsa në raportin e vitit 2022 ka 67 pik. Pra, në vitin 2023, vendi mori një pik më shumë se vitin e kaluar. Për ndryshe, Freedom House e rëndit nivelin e qeverisjes demokratike në një raport tjetër, Kombet në Tranzicion. Raporti i fundit Kombet në Tranzicion 2022 tregon se Maqedonia e Veriut ka marrë 47 nga 100 pik, njësoj si në raportin e vitit 2021. Në vitin 2020, vendi kishte 46 pik, në vitin 2019, 25 pik, në vitin 2018, 24 pik, ndërsa në vitin 2017, 23 pik. Në disa vitet e fundit, Freedom House nuk regjistron rënje për Maqedoninë e Veriut as në raportet Liria në bot, e as në raportet Kombet në Tranzicion. Prandaj, është i pavërtet pohimi i Kovacskit se si pas raportit të fundit të Freedom House, po bijem në shkallën e demokracisë.